Lufta në lindjen e mesme mes Izraelit dhe Hamasit ka hyrë në ditën e saj të 296, por frika për përhapjen e saj po bëhet gjithnjë e më e madhe, pasi një sulme raketa në një fush futbolli në fshatin Mailat Shams në lartësitë e Golanit të Izraelit u godit me raketa. Autoritetet izraelite raportojnë për të paktën 12 viktima, kryesisht fëmijë dhe adoleshent, dhe mbi 30 të plagosur, ndërsa të paktën 6 të tjerë janë në gjendje shumë të rëndë. Izraeli bëri përgjegjës Hezbollahun, grupin militant që vepron në Liban për sulmin, por militantët, që më herët kishin marrë përgjegjësinë për 4 sulme të tjera, e mohuan të jenë ata autorët. Ngjarja ktheu në Izrael menjëherë kryeministrin Benjamin Netanyahu, i cili po vazhdonte vizitën e tij në Shtetet e Bashkuara. Netanyahu mblodhi kabinetin e sigurisë dhe dha mesazhin se Hezbollahu do ta paguante. Sipas forcave të sigurisë izraelite, urdhri për sulmin në fushën e futbollit u dha nga Muhammed Yahya, komandanti i Hezbollahut. Një televizion i lidhur me militantët në Liban raportoi se menjëherë pas sulmit, edhe Izraeli ka nisur fushatën e tij të hakmarrjes, duke sulmuar me raketa disa qytete në Libanin jugor. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Joseph Borrell dënoi sulmin në lartësitë e Golanit në Izrael, duke bërë thirrje për një hetim ndërkombëtar të pavarur. Sakaq videot nga vendngjarja treguan turma njerëzish në një fush futbolli dhe barela që nxitojnë në pritje të ambulancave. Mailat Shams është një nga 4 fshatrat në lartësinë e Golanit ku jetojnë rreth 25,000 anëtar të komunitetit druz. Atyre ju ofrua shtetësia izraelite kur lartësitë e Golanit u aneksuan nga Siria në vitin 1981, por shumica e refuzuan. Aneksimi i lartësive të Golanit nuk u shpranuar nga shumica e komunitetit ndërkombëtar.